Për gjithë ju që sapo keni nisur një kurs dhe ju duhen tre makinat kryesore, unë po ju prezantoj setin e markës Vmark me tre makinat e saj. Tre makinat kryesore të markës Vmark janë makina madhe me levë, zero imët, ruli, vaj vetë origjinal, numrat nga 24 dhe dy fishat e karikimit. Makina ka një dizajn fantastik, është me 7000 gj për minutë, leva është me kërcitje, 4 hapje, 4 mbyllje, materiali është metalik, praktike në dorë dhe mjaft e fuqishme. Do 3 orë karikim dhe mban 180 minuta punë. Zero imët me 7000 xhiro për minutë me ekran digital, dizajni fantastik, metalike, shumë e mirë për të bërë pjesën e vizimeve dhe kontureve. Do 2 orë karikim dhe mban 150 minuta punë. Dhe ruli Vmark me ekran digital, dizajni është fantastik, është metalik komplet me 8000 xhiro për minutë, do 2 orë gjysmë karikim dhe mban 150 minuta punë. Është ideale për çdo berber. Tre makinat kryesore kushtojnë vetëm 90.000 lekë të vjetra dhe i gjeni në Berber Alb. Nxito për porosi.